Familjarët, miqtë dhe kolegët i kanë dhënë lamtumirën një nga zërave më të spikatur të muzikës operistike, artistit Gaccio Chaco. Ndërimet e fundit u zhvillua në hollin e Muzeut Historik Kombëtar, me në sfond muzikën e tij, si për të kujtuar që Chaco u largua vetëm fizikisht, pasi për dashamirësit ka lënë një trashëgimi të pasur artistike. Presidenti Ilir Meta, e cilësoi largimin nga jeta e tij si një humbje të madhe për artin shqiptar. Dashuria me cilën ai këndoi për publikun dhe për popullin tonë janë të përjetshme dhe kjo trashëgimi do të jetë gjithmonë frymëzuese për artistët më të rinj. Më i madh trishtimi është e bashkëpunëtorët dhe ata që kanë njohur ndër vite. Gaçon e kemi për rrugët e Atdheut. Që këndon të gjithë Gaçon? Edhe ishte shprehje e dashurisë që kishte për vendin e tij. Virtuozi Gaccio Chaco ka realizuar mbi 50 role, të gjitha role simbolike që kanë shënuar kulminacionet më të mëdha të skenës së artit tonë operistik. Që prej vitit 1961, Gaccio Chaco ka qenë tenori kryesor i Teatrit të Operas dhe Baletit për afro 3 dekada. Artisti me vlerat të jashtë zakonshme vokale, nda nga jeta mbrëmjenës mërkurës në moshën 83 vjeqare.